Pa që e tha këse kujti është këtyrë mbesa e preferuar nga shkolla? Kështë ku zonë të hyjë në mbretërin time? O, poli, më falë, nuk desha të të tremja. Vjeshtë po lexoja një libër për maskat e lashta. Mirë se u ktheve, dashura ime. Gje jesh te? Duke u nisur nga simbolet sumere që ka tek zbukurimet e bakrit, do të thoja, është e Mesopotamisë rreth 7000 vjet para Krishtit. Bingo! Hej, pas ke mësuar vërtet shumë që kur ke ikur atje. E para e klasës. E shtisa të gjithë këtë skenë alla mesopotamike. Tregohem mirë, të lutem, dhe vere këtë aty në botrum bashkë me të gjitha rangullat e tjera. Është bukur të shoh që ca gjëra nuk kanë ndryshuar. Në rregull, zoti Mesopotamia. Mirë se erdhe në shtëpinë larg shtëpisë. Wow! Ky vend është shumë i frikshëm natën. Wow! Po kjo s'duhet të ishte në mes të dhomës. Mirë pra, zyrtarisht jam e tmerruar. Por, nëse ka diçka që kam mësuar nga filmat e frikshëm, është që po hapet në një kuti misterioze në bodrume, gjithmonë shpërblehesh. Ose jo! Ej, qov! Si të duken? Ah, jam perfekte! Këto janë pikërisht erëzat që unë po kërkoja. Faleminderit e tërë. Të lutem, por në fakt ato ishin për Polin, sepse më në fund ajo është kthyer. Sa herë ta kam thënë Edgar, nëse do që Poli të të ketë qef, atëherë ti duhet ta injorosh atë krejtësisht. Oh, këto ritualet njerëzore të çiftëzimit janë po aq enigmatike dhe çoroditëse. Hey, tani të lutem mos ta egzagjerojmë ndjema. Po, ke të drejtë, Plako, nuk ke asnjë shans. Rafsh. Ejani grupi, se kjo është gati. Aha! S'kam kohë për të ngrënë, shoku, sonte është nata ime gala. Nat gala për çfarë? Shoku, ti je komplet jashtë bote. Shkollën e ultra fluturimeve ekstreme të jetit është e reja më e fundit. Të gjithë fëmijët vetëm për këtë flasin. Kush po flet për të? Njerëzit. Ai poste nuk ishte asgjë të shkruar në të. E si do e marrin vesh njerëzit se ku do shkojnë? Oh, hey, po të japun mosin, do të vinë të gjithë. Shihemi më vonë, o të dashurit e tokës. Dino fliton. Oh, mos. Gjithsesi, tani do të ketë më shumë ushqim për të gjithë ne. Si ka mundësi që sa herë që unë dua të hapi alarmi? Më duke se po ndodhë diçka e keqe në qytet. Pas kanimeve, duke si kur më ndodhë dhe një aktivitet ku janë përfshirë mutantët. Më duke se skori filloj nga të tijat. E pse nuk filloj një të mund nga të tijat aji? E po, filloj nga të tijat përsëri, e përsëri. Do të mbyllim. Për 4.2 sekonda. U bën 4.2 sekonda fix. Wow, ja diçka që se shojmë do të shudit. A di lakë. Dikush është blokuar në godinë. Kam nevoj për ndim. Është plagosur njëri. Jo. Por po më di, jenë të gjitha dosjet e rëndësishme. Luaj një këmbë, djema. E dini se duhet shpëtojmë sa më shumë njerës, shpejt. Më duket se ne nuk duhemi këtu. Nëse duket skori ka lëshuar një mutanti cili ka qef të hajë ndërtesa. Një ndërtesozaur ngrënës? A i më kujton dikë që... A? Qfar? Ju e pa që dola pa ngrëndarë. Ha? Nuk do të do të kurë sot me sa shumë. Me sa duket keme problemet të tjera, nga ana tjetër e qytetit. Shpejtoni, Dino. Ti hymë punës! Ju t'je ma shkoni para sa të ndalojnë një moment! Nuk për t'fjallë qo dhe ti mbaj sy të kruga! Mirë, por mund t'jetë pak e vështirë! Sepse nuk ka rrugë! Tani unë nga të rova, është ndërtesosaur ngrënës apo rrugosaur ngrënës? Matrimoni, ju lutem! Raptolitarët s'janë! Lucy, kujdes! Kapu! Po ti çfarë je? Mos je gjë dinozaur? Shiko zonjë, kam ardhur t'ju shpëtoj. Kapeni shpejt dorën time. Hey, ti pas ke vetëm tre gishta, ç'i thua kësaj? Po po është shumë çesharake, ë? Thjesht kape dorën. Oh, të lutem, mos guxo të më bërtasësh. More vesh, më bërtasin mjaftueshëm te terapia ulërimave që po bëj. E pabesueshme. Hey, kujdes bluzën time firmato. You come on. Si mund t'ju falenderoj, djema? E po, thjesht filloni të jeni më e sjellshme, ju lutem. S'ka gjë më shplodh se sa maskat me kastravec dhe prania e qirinjve aromatik këtu pranë. Edhe me koltukun e masazhit të theu.
çfarë duhet jenë duke bërë sot njerëzit e shkret. Scrap, ke ardhur të më sjellësh vajrat e mia bashkë me kremin me piper të kuq për këmbë? Duhet se koha e relaksit mbaroi skor. Çfarë po ndodh këtu? Si kalove përmes sistemit tim të sigurisë së lartë të përforcuar me tele elektrik? Na futi ai atje. Po ta më thanë se ishi shites ambulant për kremra këmbësh. E ti vdes për ato kremrat e këmbëve. Sidomos ato me specat kuq, shef, apo jo? Çfarë doni tani? Duam të ndalosh të shkatruari qytetin. Ma hodhët përsëri. Po prit pak. Përpjekja ime tjetër për pushtetin e botës është nesër e orës 2:30 pas drekës. Ato shtypur më vonë. Mos u tall me ne skor. Ne e kishim fjalën për ato atje. Për atë Neptun të ëmbël. Po ky është një dhunim, ta dini. Çfarë? Fakti që më në fund të kapën morë këtë kuq. Jo. Që dikush tjetër po shkatron megapolisin, ajo është detyra ime. Pra ti pret që ne të besojmë se ti nuk e pasur fare gisht? Unë do doja të kisha, sepse po bëjmë një punë shumë të mirë. Më falni që po ndërpres, por a do t'i hash të kastravecat i skor? Ah, jo përsëri. Është duke ndodhur një sulm tjetër aty në qytet. Pikërisht tani. Ju thash. Ishe me fat skor. Sa herë, por ne do të të ruajmë me sytë tona. Ikim djema. Ups, harrova që kemi dhe një vajzë. Po saroni të mbylli derën kur të dini, ju lutem. A të të sjellë algat e detit? Lari, faj algat, të rëllak. Ik më ngro makinën. Shpesoj që shkolla e detit të kishte sukses. Nuk të duhe që e ta umbiste gjithë këta rëgjim. Këto janë koordinatat e sakta, por më s'posho asë që këtu. Me që gjeti po meret me shkollën e ti të fluturimit, thasht të hyja unë. Ma vjen keq, Edgar, për masat luftarake nuk bëhen me njerëz. Na duhet gjeti. Po, po, jo, s'ka problem. Unë doja që të... Lëre fare, ishte i të koti. Përshëndete pak pishtin. Ej, e kisha për pishtin tim unë, jo të ndin. Hej, të pish! Yeah! Kjo do lën një shenjë, po në rruga ma. Pa kujdes! Alo, pishe keqe dhe një me shpatën time! Shpërthim plasme! Gjua e me topin tënë tani! Si urdhëron, kapitel! Skori dhe Skrapi janë ata? Oh, po, jam dinozauri më i keq në botë. Tregoj u Amir. Jam kaq i keq sa i bëjmë morra të duken të bukur. Bëj që të afrojnë. Jam aq i shëmtuar sa edhe pasqyra ime nuk do të më shoh. Unë nuk thash ndal. Jam aq i keq sa... E bëri kë? Më qenë që nusë. Kujet e qësat? Kujet e qësat? A, janë në makinë. A, Sutemi! A mund të dalë që këtu të anin? Hej, nga shkoj? Më duke të shkoj anë nej! Oh, e qëfar ishte ajo gjë? Nuk duhet të këtë qënë një nga mutantët e skorit, se nuk duhet ta kishte gjuajtur. Ndoshta kjo do të na e bëjmë të qartë situatën. Duhet ta çojmë tek Dino Lazeri që kam në laborator. Do të bëni mirë të nxitonin për para se të kthehet krijesa. Edgar, a je ti? Poli? Atëherë. Si që mund të shikoni, sekreti për një fluturim të sukseshëm është ruash ekuilibri mes ngritjes, tërheqjes dhe rotullimit. Tani, a keni ndonjë pyetje? Më duket se keni kishte të drejtë. Duhet kisha shkruajtur të paktën adresën në poster. Më duket se erdhën studentët. Mirë se vini në... Zonja Dyprirësh? Më në fund, jepi fluturak, se unë duhet të mësoj të fluturoj! Shpresoj që siguracionit mbuloj edhe të moshuarit. Bukur, kemi Dino Lazerin e Edgarit, kemi kompjuterin e Edgarit, por na mungon vetëm një gjë. Edgari! A nuk ishte pas nesh ai? Edgari, it's Edgari. E rregulloi unë këtë gjë. Mjafton të fushësh Dino Lazerin tek porta e tretë e USB-s, të rregullosh pengesat e sistemit, të kryqëzosh database-in e Dino Lazerit me sistemin e... dhe... Tada! What? Po, ti pas ke ca aftësi shumë të mira. Nuk po besohet që dieta bëje gjithë këtë. Në fakt, ka instruksionet e shkruara këtu mbrapa. Por dishet jo edhe pak. Po, ne e hodhe këtë. Analiza u kompletua. Dino, shikoni!
Qen ka një ishte Dina. Çfarë si kush? Mua nuk ma merrte mendja që këto ekzistonin. Çfarë ekzistonin? Mendova se ishin thjesht legjenda. Çfarë legjendash? Ah, ja ku është. Ishte Dino. A mund të më thotë dikush se çfarë është një ishte Dino? Ai ngjan shumë me triceratopsin, por që do transformohet kur të dalë hëna e plot. Son të ka hën të plot. E çfarë do thotë kjo? Oh, tani u kujtova. Më duket se e di. Java si shkoi ndihmova Edgarin që të çonte një kuti të vjetër në bodrum. Kishte një gdhëndje në formë triceratopsi në të. Dhe tani që po e mendoj, jam shumë e sigurt që kishte një shkëlqim si dhe bënte ca zhurma të frikshme sikur të ishin zëra që vinin nga ferri. Kjo po më tingëllon pak si shumë e dyshimt. Shkojmë të jemi sy. Shpejtoni. Na duhet mbi majote. Më duket se jemi futur në telashe shumë të mëdha. Të them të drejtën, nuk jeni të vetmit, ëh. Na duash që të shkatrojmë ishte Dinon. Po pse nuk e thaçi në fillim? Zonja dy brirësh, ju vazhdoni stërvituni se unë nuk vënohem. Hey! Po fluturimi ynë, more! Faleminderit që erdhe, Edgar. Mua as që më kujtohet se si përfundova atje. Oh, Poli, nuk ka problem. Unë... Nëse do që Poli të të ke qef, duhet të ajnjërosh krejtësisht. Do me thënë, më falë, i zëmë dhe s'las dot. Ha? Më duke se Gjeti kishte vërtet të drejtë. Atje! Kjo është kutia që kishte gdhëndjen e triceratopsit. Tani na duhet të gjejmë se kush e ka hapur atë. Më lejoni mua. Personi që ka parë në këtë senduk ka qenë Poli. Vërtet? E gjete këtë vetëm me nuhatje? Jo. Ja ku është emri në regjistrin e regjistrimeve. Por ju a odha sërish. Edgari për Dino grupin, më dëgjoni? Edgar, çfarë të ka ndodhur? A je mirë? Jam shumë mirë, jam me Polin. Oh. Edgar, ka diçka që duhet ta dish. Nuk ka nevojë fare. Dëgjova këshillin e Xhetit dhe po funksionon. Flasim më vonë, Dino. Edgar, prit. Edgar, Edgar! Tu thua që vetëmja mënyrë për të prishur efektin e ishte Dinos është që ta spërkatësh ishte Dinon me ujë magjik të ruajtur në këtë Dinoshishe të Mesopotamisë së lashtë, që unë nuk e di se ku ndodhet. Po, kë njohim ne që merr vesh nga jeta dhe sendet e Mesopotamisë së lashtë? Xheti, duhet të ndalosh diku para se të vish tek ne në qendër. Ikim. Edgar, ndalo makinën tani. Oh, do që ta ndaloj, a? Ky vend i këtu të pëlqen, bukuroshe? Më duket se shkoj të freskohet. Edgar, more maskara sa i zoti që je. Tak, tak. Hej, profesor, na duhet ndihma juaj. Kush kuzon të hyjë në mbretërinë time? Kjo ishte po apo jo? Ky pati një reagim më të mirë se që pati Poli. Shiko, duhet të gjej një Dino shishe të Mesopotamisë së lashtë, e cila ka ujë magjik brenda që shëron, atë ishte Dinon. Oh, po pse nuk më thaj që në fillim Dinosh? Urdhëro, përdore dhe makteti të varosh. Rrafsh plako. Gjeta vendodhjen e ishte Dinos. Largohu që aty skor. Jo kësaj herë kung fu Dino rrotat. Duhet a e qafe një herë mirë këtë hajtut lavdije. Me anë të gjuaj citim me shkëlqim. Dhe pastaj, kam përshtypin se ju keni mjaft gjëra për t'u marrë. Çfarë nate? Duhet të bëhemi bukur për bukuroshën time. Je i paritshëm! Ndalu aty, moj pish misore! Këtë vënd do e shkatroj vetëm unë! Do e terrorizoj vetëm unë! Megapolisin që do e sakatoj unë! Shpejton, fito se më mbaruan aliteracionet! Më ugati të takosh fundin! Ole në qyri! Qfar? Po ku me iku? Ti magazinat e megamutante po pojëtu leqmimeve për mes natën, mos ka shkuar gjëtje? Skrapa, ka mund që të më thuash pse të regoesh ka që një orang gjithë smonti? Se u këtu e se do të të shtep në tru! Hajde tu! Hajde tu! Ho ho! Po hipën tek se dilja para, a? Por, e di, je për shumë, shumë e bukur. Por, duhet vënë shpipin. Au!
dhe ndoshta dhe t'i presë shpaktojnë. Duhet të ndalojmë skorin, para se t'i bëj kesh Polin. Mirë. Nuk duhet t'i përplasni aq fort koka, Djema. Më duket se tani ngelet të parma dosur, Djema. Të lumë, Chow. Më duket se iken që të gjithë. Akoma jo. Kujdes. Hej, Djema. Mirë se erdhe tek shkolla e Jetit për ultrafluturimet ekstreme. Lutem sa i duhet i vër një emër më të bukur. Si ishte? Nuk ju pëlqen të fluturoni? Po pse nuk flisni pra? Eja një tas përkasim shpejt e shpejt, se më duhet të kthehem te zonja Dybrirësh. Është studentja ime vetme. Edgari dhe Poli janë futur në telashe të mëdha. Ja ku po ikin. Qit, Eja më mirë me mua. Edgar, dalo. Duhet të flasim me ty. Kjo të t'ja tërheq vëmendjen. Lucy, çfarë ta ka gjetur radion, Edgar? Pse nuk përgjigjesh kur ne thrasim? E kam fikur. Edgar, a je mirë? E pse nuk duhet jam? Sepse Poli është një ishte dino. Nëse Poli do kishte qenë ishte dino, them se do e kisha vënë re. Ja, shikojeni vet, ajo është aty. Ha? Ndoshta shkoj të freskohet përsëri. Në mes të rrugës? Ma një ure? Ej, më lini rehat. Unë as e di se çfarë do të thotë të freskohesh. Poli, ndal. Jemi ne, miqtë tu. Kujdes! A jeni mirë të gjithë? Mos janë katër si ti që po ngasin makinën? Dili nga makina! Dili nga makinë, dili nga makina, nda e më ndirë të një. Ah, si kur ta kishim atë lëngun magjikë. Shoku, e kam unë i kjetë, por fatkejsisht tani e kam lënë tek makina qokë. Ja, ku që janë ke fluturak, erdhe koha të fluturoj vërtet. Zonja dë, por... Ska por, more vesh, tani unë do të fluturoj vërtet, kuptova apo jo? Edukatën ajo e ka lënë shumë pas dore, apo jo? Do shta kjo nuk është koha e duhur, sepse si që shej, janë ca mutan gjigant që... Në pak gjetë. Kjo mund të funksionoj për bukuri. Shko tek makina e qohut, merë dino shishën dhe mundohë të spërkatësh ato dy ishin dinot. Ne do të mbulojmë. E të qovës e që farta biru, luaj i kra, kra! Erdi koha për të fluturuar, ora! Au! Kujdes se do më grisësh bluzën. A je mirë, zonja të? Me duket se të të vaka vilje. E morën shishën! Do të bëjmë që ata të fitojnë ko. E janë i të bëjmë tino manovrën 87 alfa 9. Po, por cila manovrë është kjo? Më duket se është ajo ku ne të gjithë gjuaj me armë dhe shpresojmë për më të mirë. Ndihem si sok, e ja të ndërtojmë një qërve. Prisni edhe pak, prisni edhe pak. Tani! Ata janë pas kamionit, tani hitni ujin. Ajo. Martino Torodakër, shfaqja që mbaroj. Do t'ju gjuaj me këtë top ose juve ose për Binçin, kështu që ju bëni mirë të më tregoni se ku iku ai. E po skor, e vërteta është se iku andej. Po të nëzitosh pak, mund t'a kapësh. Ja, pra, nuk ishte dhe aqe vështi. Të lumë, sa shpejt që e morët vetën se dy ishte dino që jeni. Ishte dino? Për qëfar po fletë kështuaj? Do të ta shpjegoj unë të gjithën, Poli. Do më thënë, nëse nuk kam ndonjë plan tjetër. Me qëra fjalla për planet e tjera, qëfar ndodhi me studentën tënde? Oh, mos, duhet në këtë ranë. Pa bëj shaka, të them të drejtën, e kam lënë unë në një vënd shumë të sigur. Zjoni, mërë gjumash, irdi korë për fluturim. E, qëfar për bërë? Tani që jam mora dorë fluturimit, me ndova të filloj të meresha me bungee jumping.